Përshëndetje të nderuar shikues, jemi sërish këtu në Summer Cube dhe sot e nisim për të cilë pak atmosferë nga gjërat e cilat ju mund të ndiqni për gjatë këtyre ditëve. Do ta nisim me një lajm i cili besoj ka qenë kryefjala e kësaj vere, ardhja e Ricky Martin në Tiranë. Por përveç fakti që Ricky Martin do të vijë në Tiranë, do të organizohet një koncert i përmasave ndërkombëtare, kështu të paktën e cilësuar, duhet thënë edhe Ricky Martin ka qenë shumë optimist dhe shumë i ngazëllyer nga ardhja e tij saqë ka postuar në gjitha rrjetet e tij sociale. Një fakt interesant, i cili nuk është përmendur shumë në media, është fakti që Orkestra Simfonike, Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit do të luajë dhe do të shoqërojë Ricky Martin, i cili do të vijë vetëm pa një bandë shoqëruese e cila do ta shoqërojë. Në fakt, Orkestra Simfonike e cila dirigjohet nga maestro fort i dashur italian, për cilin do kemi një intervistë të caktuar, do të jetë bashkë me Ricky Martin për prezantuar disa këngë si La Bomba, Vente Pakar, Cup of Life dhe shumë hite muzikore të tij. Është shumë interesante sepse kur mendon pak për muzikën klasike dhe mendon dhe Ricky Martin, është shumë interesante kombinimi i këtyre të dyjave. Fillimisht, përpara se ta komentojmë bashkë me kolegen time Ujeza Doshlani këtu në studio, fillimisht le të ndjekim një intervistë e cila është bërë në ambient të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, ku banda, ku Orkestra Simfonike e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit ka qenë duke bërë prova për koncertin e Ricky Martin ditën e njëjtë, dhe ndjekim një intervistë e cila është bërë edhe me maestron i cili do ta dirigjojë këtë. E ndjekim. Si ndihesh në Tiranë? Si është atmosfera? Ndihem si në shtëpi, pastaj i dua të gjithë, më kanë hyrë në zemër të gjithë. Adhuroj të jem këtu, më pëlqen shumë. Kemi ndërtuar një raport shumë të bukur, për mua është shtëpia ime e dytë. Si është të bashkëpunosh me Orkestrën e Tiranës? Guarda, credo che sia una delle cose più belle. Mendoj se është një nga gjërat më të bukura që po përjetoj, sepse me ta kam gjetur realisht një pjesë të jetës sime. Arrim të ndaj muzikën në mënyrën më të mirë, me shumë pasion e me shumë dashuri. Ky produksion që po bëjmë me Ricky Martin është vullneti i këtij teatri që të ndërtojë një kryqëzim për të arritur sa më shumë njerëzit me lirikën dhe muzikën simfonike. Nuk është e thjeshtë, sidomos për brezat e rinj. Ata mendojnë se muzika klasike i përket së kaluarës, i përket seriozitetit, i përket atyre që vishen me kostum. Le të themi çdo gjë shumë serioze. Këto vija të mesme, sipas meje, janë një mundësi e mirë për të zhvilluar detyrën tonë e të përcjellurit muzikën simfonike, por njëkohësisht t'i përgjigjemi nevojave të publikut, në veçanti të rinjve. Cilat kanë qenë vështirësitë më të mëdha për realizimin e këtij koncerti? Quali sono state le principali difficoltà Guarda, devo dire che ho visto che Dua të them që në fakt, këtu në Tiranë jeni shumë të zotë organizoni evente të mëdha, madje me superstar botror. Kemi patur mbështetjen e një grupi të madh profesionistësh që na kanë ndihmuar në realizimin e këtij projekti. Çfarë më ka bërë më shumë përshtypje është që kjo lloj përshtatjeje për këtë lloj muzike nuk është as pak e thjeshtë, pasi repertori i Ricky Martin është ritmik dhe adaptimi ka qenë disi jo i lehtë, por rezultati do të jetë goxha interesant. Më mirë një koncert i Ricky Martin apo të shkosh në opera? Guarda, secondo me Është pyetje e vështirë. perché secondo me entrambi Sipas meje, pyetja nuk është nëse duhet të shkosh të shohësh Ricky Martin apo të shkosh në operan e Aidës ose të dëgjosh Beethovenin. Çështja është që të përcjellësh tek spektatorët diçka. Unë e them gjithmonë, në kohët e sotme është shumë e vështirë të komunikosh njëri tek njerëzit. Çdo gjë është aksesueshme, mjafton të hapësh internetin, çdo gjë merret për të mirë qenë. quindi in realtà secondo me Përgjegjësia jonë është pikërisht kjo. Tu lem diçka të bukur njerëzve, të bëjmë që ata të kthehen të lumtur në shtëpi. Kjo për ta është gjëja më e bukur që kam gjetur këtu. Kolegët e mi janë të jashtëzakonshëm, janë të gatshëm të japin maksimumin, prandaj ndihem shumë mirë në Tiranë. e sentono profondamente quello che fanno e questo è uno dei motivi per cui veramente adoro stare qui. Po për Rikin, a mund të na zbuloni ndonjë sekret? Si është të bashkëpunosh me të? Çfarë surprizash do të ketë? Durante il concerto? Che possiamo beh, sicuramente allora l'unica cosa che posso svelare perché come tutti gli eventi incredibili E vetmja gjë që mund të zbuloj është që eventet e jashtëzakonshme duhet i rezervojnë surprizat, por çka mund të them është që të punosh me një këngëtar të tillë nuk është diçka që ndodh çdo ditë.
Muzika është dhurata më e madhe e njerëzimit. Unë jam italian, kam dirigjuar orkestra pothuajse në të gjithë botën. Ka disa vende, për shembull, përveç Tiranës, që këtu flasin të gjithë italisht, që nuk komunikoj dot për shkak të gjuhës, por pavarësisht kësaj, arrit të komunikoj nëpërmjet notave të muzikës, sepse muzika nuk ka nevojë për fjalë. Pavarësisht ndryshimeve në gjuhë ose kulturë, në muzikë mbetet gjithnjë një e përbashkët, kërkimi i së bukurës. Speriamo. Grazie mille e tante Grazie a te. Mirë, ndoshët edhe intervistën e cila është bërë në ambientet e cilat gjithë banda ka qenë duke kryer edhe provat për pas nesër, për këtë koncertin të përmasave ndërkombëtare, i cili është konsideruar dhe ardhja e Ricky Martin në Tiranë. Një intervistë e cila është kryer nga gazetarja kolegja jon Ujeza Doshlani së bashku me drejtorin artistik në Teatrin e Operës dhe Baletit italian, por ka disa kohë i cili është pozicionuar në këtë pozicion dhe do qëndroj edhe për gjatë aktiviteteve në vazhdim. Të pyesim pak Ujezën, cilin e kemi në studio, na zbuloj pak më shumë edhe për këtë koncertin apo këtë ndërthurjen që është bërë edhe me Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Ujeza, përshëndetje. Si ishte atmosfera? Unë sot u gjenda pranë provave të para të koncertit që do të mbahet në datën 20. Në fakt, ky koncert është data e fundit e kalendarit të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, që titullohet Tinguj Vere. Gjë që mua më bëri përshtypje është edhe sigurisht atmosfera e orkestrës, që ishte shumë entuziaste për një bashkëpunim të tillë që me një star, si që tha edhe maestra i rangut ndërkombëtar, si që është Ricky Martin, që vjen në Shqipëri, është një gjë jashtëzakonisht shumë e madhe, por më bëri përshtypje edhe fjalë që tha për sa i përket edhe ndërthurjes muzikës simfonike, lirike me muzikën pop, që sigurisht një diçka shumë interesante, jo e thjesht për të realizuar, po që do të sjellë një event shumë të bukur në Tiranë. Është një lajm që nuk është ishte dëgjuar. Pra gjithë kishin menduar që Ricky Martin do vi shoqëruar me bandën e tij. Kur pash posterin për qytetin e Tiranës, thash do vi Ricky me këtë orkestrën e vet, por në fakt ishte nuk kur mora vesh ishte pikërisht orkestra jonë e Tiranës u habita, domethënë, është një diçka jo e pakt. Do jenë shumë persona, do jetë një... Po, koncerti do të zhvillohet në sheshin Skënderbej. Jo, po të pyes edhe këta të cilët do të jenë nga Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit, pra orkestra simfonike, do jenë gjithë pjesëtarët e gjithë, domethënë, grupime si harqe, si frymorë, gjithë, domethënë, instrumentet e orkestrës simfonike. Në fakt, si që tha edhe maestro, nuk është diçka e thjesht, sepse këngët e Ricky Martin janë shumë ritmike, me perkusione. Bomba, jam kurioze. Edhe jam kurioze se si do ta përshtasim me harqe dhe me violinat, por do dalë diçka shumë e veçantë, shumë interesante dhe mezi po pres që ta ndjekje. Duket një angazhim shumë i madh. Të pyes pak edhe për koncertin e Ricky Martin, jemi vetëm 2 ditë larg nga koncerti, datës 20, kjo ente. Patëm dhe një Iglesias në fakt për gjatë fundit të qershorit, por duket sikur ky Ricky Martin ka tërhequr pak më shumë vëmendje. Do të vinë ndryshe, në fakt mendoj edhe për shkak të përfshirjes së orkestrës natyrisht, por besoj se do jetë diçka më madhore, më organizuar. Si ke parë interesin e shqiptarëve, qoftë edhe nga rrjetet sociale, qoftë nga terreni? Po me aq sa kam dëgjuar, aq sa kam ndjekur, është pjesëmarrja goxha e madhe, krahasuar edhe me atë sigurisht edhe koncerti që lam të Enrique Iglesias, edhe ishte goxha madhështor, po për mendimin tim edhe ishte pak jo organizuar mirë, nuk e di për njerëzit që e kishin ndjekur edhe ato fishek zjarre të mes të performancës që lanë të kuptonin sikur mbaroi, por realisht shfaqja vazhdonte. Domethënë kishin disa probleme që për mendimin tim çalonin edhe pres që ky organizim, ky event, ky koncert do të jetë shumë i mirë menduar. Edhe realisht besoj sepse edhe nga provat që po zhvilloheshin sot, edhe nga, siç e tha dhe maestro, nga grupi që po punon mbi këtë event, do të jetë një shfaqje goxha e përmasave shumë të mëdha. Ishin shumë ditë që përgatiteshin, cila ishte sfida e tyre kryesore, vështirësitë apo sfida më shumë se sa vështirësi? Unë në fakt në intervistën që bëra që ndoqëm, sfida kryesore ishte pikërisht kjo përshtatja e muzikës ritmike të repertorit të Ricky Martin për orkestrën, për muzikën pra simfonike. Pra do ndryshoj pak orkestra jonë simfonike në kuptimin e përshtatjes? Besoj se po nga aq sa pash sot nga provat ishin shumë të angazhuar, shumë entuziast, edhe pata mundësinë të kapja disa fragmente
të provave, u përpoqe të loboja që maestra të na tregonte ndonjë sekret, ndonjë surprizë të shfaqjes, por ishte shumë. E po mirë, atëherë çfarë kuptimi do ke surpriza e ditës së njëjtë në koncertin e Ricky Martin, nëse ti do zbuloje Nuk qendoj, nuk Iza, të falenderoj shumë, atëherë shihemi në koncertin e Patjetër. Ricky Martin. Do shkojmë bashkë. Okej, patjetër me kënaqësi, të falenderoj shumë. Ndërkohë, nga ky koncert i cili do vi me këtë bashkëpunimin shumë interesant, i cili mezi presim edhe ta ndjekim, edhe pasi ndoshta dhe intervistën e cila është bërë edhe me drejtorin artistik të Teatrit Kombëtar Topres dhe Balet, do shkojmë te një lajm shumë interesant, një telefon i cili është i vitit 2007, është shitur, ose të paktën është nxjerrë në ankan dhe është shitur për $190,000. Kjo dhe një farë mënyrë na rikujton apo na sjell në vëmendje faktin që duhet të ruajmë gjërat e vjetra, të jemi pak koleksionistë në rast se mund ta quajmë veten kështu. Ky është një rast i veçantë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku një model i parë i cili është i pahapur, 4 GB, është shitur më saktë për vlerën $190,372, është iPhone, sikur se po ndiqni edhe nga pamjet, një model aq i vjetër që ndoshta një pjesë e madhe juaja edhe mund ta keni në sirtarin tuaj, por ja shihni që pas ka dhe një vlerë kaq të madhe. Duket dhe këto lajmet e ankandeve sigurisht që tërheqin shumë tërheqin shumë vëmendje edhe mediatike, por dhe sigurisht edhe njerëz të cilët kanë komentuar, njerëz të cilët kanë thënë që sigurisht gjërat të cilat kanë vite duhen ruajtur si pjesë e trashëgimisë, qoftë teknologjike, por ka dhe njerëz të cilët janë kritik, sidomos kur bëhet fjalë për vlera kaq të mëdha. Mirë, shkojmë te një lajm tjetër. Do shkojmë tek një person, një i huaj, i cili na tregon qartë se sa shumë është kënaqur në Shqipëri. Një indian i cili prej vitesh jeton në Europë dhe ka nisur edhe një rrugtim të tij tashmë përgjatë këtij viti për të shëtitur disa vende, ka ardhur dhe ka qëndruar një muaj në Shqipëri. Përveç se ka qëndruar një muaj në Shqipëri, ka bërë edhe punë vullnetare në Dhermi edhe në Berat. Kam kënaqësinë të jem në një lidhje Skype me ajo që quan veten Babaji, një mentor spiritual. Intervista do të jetë në anglisht, por do ta bëjmë përkthimin në mënyrë direkte. Hello Babaji. How are you? Hello. I'm full power. How are you? Fine, thank you. E përshëndesim Babajin këtu nga ekrani Euronews Albania. I would like to know, firstly, I said that you have been here in Albania for 1 month. Tell me, please, which cities did you visit during your stay here? E pyes pak që ka qëndruar një muaj, na tregoj pak atë rrugtimin që ka ndjekur, cilat qytete ka vizituar në Shqipëri. Well, I started from Tirana. E nisa nga Tirana. And the whole country was just so beautiful. Dhe gjithë I had the shteti most ishte shumë i beautiful bukur. experience. Pata një eksperiencë when I was jashtëzakonshme. staying there. From Tirana, I went to Dhermi for a music Nga Tirana festival. shkova në Dhermi për një festival muzikor. Most amazing beach. It was the Sigurisht most plazhe amazing të time. mrekullueshme dhe ka kaluar një kohë shumë të mirë. And The then water from was, Dhermi, I haven't seen such kind of water in the whole world. Really? The water was so thotë që nuk i ka clear and parë blue. ujëra të tilla në asnjë vend tjetër të botës, sikur se i ka parë pra plazhet e Dhermiut. Really? But have you visited? Did you visit many different countries around the world? Yes, Because I've I been would like traveling around. to see how important is this kind of comparison that you did. E pyes, Yes, like- sa shtete ka vizituar për ta bërë akoma më të fuqishëm këtë krahasimin, për të thënë që Dhermiu ka plazhin më të bukur që e ka parë ndonjëherë në jetë. Yes, I've been traveling around the whole world like since a year now. It's been a really magical journey. Kam një So I vit që belong kam to nisur India. udhëtimin tim nëpër botë. I've explored India and now then I've explored UK and a lot of countries in Europe. Kam Italy, vizituar edhe Tunisia. Britaninë edhe vende të tjera brenda Evropës. Sorry to interrupt you. I asked you in the beginning about your experience in Albania. You told me that you started your trip from Tirana and then you went in Dhermi, and then from Dhermi e pyes për shëtitin që ka bërë në Shqipëri. Yeah, from Dhermi I went to Berat. Berat was Nga an old Dhermiu town. ka shkuar në Berat. And in Berat, like I had a really amazing spiritual experience. Like I felt I was called there. So Në I Berat was thotë që ka living in pasur a një eksperiencë shumë të mirë shpirtërore, but why a spiritual experience? Yeah, because I'm more on a spiritual journey. So I was taken to a really sacred mountain called Mount Tomori, which Ka is shkuar në also malin e Tomorit dhe aty thotë ka marrë këtë energjinë e mirë dhe është fuqizuar dhe shpirtërisht. Yes, please tell me more. that the whole mountain had a really strong vibration.
I Even gjithë NASA is mali, doing a thot, kishte research një on lloj that one. vibracioni, një lloj energjie shumë të fuqishme. Did you feel it? Yes, it was really powerful. Ishte shumë I e had a fortë si vision, so ndjesi. like the mountain is also believed that it's a pyramid in it, like there's a pyramid in there. So also like when I went there, I felt like a strong vibration. I went into the waterfall close to the Mount Tamori, Ka qenë and edhe I did a meditation. tek ujvara e Tomorit, pra aty pranë? Yeah. And then I went into the waterfall and I felt like my heart was opening. I felt a lot of strong vibration here Dhe in the thotë që në heart. momentin që ka qenë And ujvar, është ndjerë sikur zemra e tij është hapur, pra energjia në malin e Tomorit ka qenë shumë e madhe dhe ai e ka ndjerë që në herën e parë që ka shkuar ai për të vizituar. and also over here, like a lot of light, bright light here when I was meditating on the mountain. Dhe në momentin që ka And qenë duke medituar në mal, ka ndjerë një lloj drite edhe në syrin e mesit. yes, I've been traveling around on very spiritual places, but Mount Tamori was really supernatural power. Ka So I vizituar felt it. thotë I shumë was vende walking shpirtërore që kanë këtë barefoot. energjinë spirituale, shpirtërore shumë të fortë, por më ka ndodhur thotë një eksperiencë shumë e veçantë në malin e Tomorit ku energjia ka qenë shumë e fortë dhe natyrale, pra energjia e mirë që vinte nga aty. Yes. So Berat, the whole journey, it felt I was taken there to that mountain. So the whole journey was very powerful. I was staying like a king. I was in Castle Berat and I was treated like a king. I was going just with the flow and everyone was like so kind and generous. Ka vizituar edhe And Kalan e it really Beratit. made You me felt like a king, you feel- told me? You felt like a king? Yes. I thought jam djerë si The mbret. Albania, Jam djerë si mbret në Berat. Albania made me feel like a king. Shqipëria thot më bëri të ndihem si mbret. But why Albania made you feel like a king? How they treat you? I'd like to know, and how they Yes. treat tourists in general, if you had any I think information it's or about- had the opportunity to communicate Yes, it's also with about- others. Si sillet Shqipëria me turistët? it's Se unë about- ndjeve si mbret e pyes në Shqipëri. It's about the people, it's about the culture, it's Ka të about bëjë me how they njerëzit, treat me people coming kulturën. in their country. So the people of Albania are very rich in culture. They are really pure at heart. Shqiptarët They are janë shumë të pasur në kulturë dhe shumë të pasur në zemër, rich. Yes, they were very welcoming and they really wanted me to have a really amazing time in their Shumë country. mikpritës dhe më bën që unë të kaloja një kohë sa më të bukur. All the friends that I met in Albania, the Albanian local people were so nice and kind. They invited me over to their place and Më showed me ftuan around në different shtëpitë e parts of tyre, the city. pjesa më e madhe e njerëzve të cilët qëndronin pra në zonat që unë kam vizituar, më kanë qëndruar, më kanë ftuar të qëndroj në shtëpitë e tyre, më kanë akomoduar. They gave you a lot of food? Did they give you a lot of Yeah, food? I love the dhanë shumë traditional food. I had so much of the traditional Kam food ngrënë shumë called ushqim Albanian tradicional, thot. antipasta. Which one is your favorite? Cili nga ato është më i preferuari yt? The Albanian antipasta, I used to have that every day, like it was so delicious. Ka ngrënë I just love it. antipastat shqiptar, thot jam kënaqur me to, kam ngrënë për ditë. Yes, and I was staying in Berat, so I was also with this amazing lady called Alma. So she had this company called Slow Food, and they were preserving this traditional authentic food of Albania, which is the Albanian antipasta with all the different... Ka qëndruar me një zonë, zonën e Beratit, e cila në fakt edhe punon në sektorin e ushqimeve, për ruajtjen e ushqimeve tradicionale në një farë mënyrë dhe ka prezantuar dhe me këto antipasta që i kanë pëlqyer më së shumti. I also stayed with the Albanian team for rafting, and they compete. Ka qenë in për rafting, ka international ndenjur me competition. ekipin e rafting i Nosum? Yeah. In Berat, this is the adventure resort where I was staying with the family. I was just being a part of it. I was teaching yoga, helping the lady out with the castle and all Ai the things. tregon që ka ndihmuar zonjat, ka ndihmuar, ka bërë disa kurse yoga. It's very important. I would like also to highlight something. As I know, you have been volunteering also in Albania, in some places, in Dhermi and also in Berat. What does it mean and how it was organized, this volunteering work that you did? E pyes pak në tregoj se si ka punuar falas, se ka bërë punë vullnetare ai dhe në Dhermi dhe në Berat. E pyes pak më tregoj për eksperiencën e tij.
I had the most beautiful experience in volunteering in Albania. Pata The eksperiencë më të whole bukur for the, vullnetare në Shqipëri? I was working with the music festival, so I Kam was a punuar part për of the whole festivalin e music muzikës. festival. So I was also the part of the wellness. So we were doing teaching yoga and meditation. And Ka dhënë mësim për yoga dhe për meditim. and I also like for my own journey, I'm a spiritual master and Sepse I është një teach mentor the shpirtëror. secret knowledge of yoga, which is like within you. For with your power, you can create a lot of things. So I like Sepse to ai help beson që people. me So that's why I fuqinë, me choose to energjinë që ne volunteer. kemi, mund të pastrojmë edhe energjinë tonë rreth e rrotull nesh, pra ne kemi fuqitë për të ndikuar në fatin ton apo në energjinë tonë, në mirëqenjen tonë, që për ta shpjeguar pak më thjesht. Po, yes, please. And like for me, my life purpose is to help others, to help humanity. So that's why I choose to volunteer. So I just like to Është shumë e volunteer rëndësishme and për all mua the good thot që të opportunities bëj come punë to me. vullnetare sepse dua të ndihmoj njerëzit. You told me that you have been also working in a festival in Dhermi in which you did volunteering work, but also in Berat. What kind of works did you Yes. do there? E pyes çfarë punësh të tjera ka bërë përveç se ka ndihmuar, ka dhënë mësim falas dhe ka ndihmuar me organizime mikpritje në njerëzve në festival. I was living with this amazing family of Alma, the lady Kam that I jetuar was me një working familje with. thot në Berat. She owns a castle Berat, and she also has the #1 adventure company in Albania called Tregon një zonjë cila është biznesmene Albania me cilën ai ka Rafting. mundur të jetojë në Berat dhe ka jetuar së bashku me familjen e saj. So you didn't pay any money to stay or to eat during your I don't know, 1 week in Berat? Ai nuk ka paguar, e pyes, a ke paguar para për të qëndruar apo për të ngrënë në Berat? For the whole month, I was living for free. For free in Albania. Ai tregon që për një muaj në Shqipëri nuk ka paguar asgjë, ka jetuar falas. But how did you do it? Si a dole, si ke jetuar falas një muaj në Shqipëri? Si ke bërë turizëm falas? That's what I teach. I like to manifest my life. So I create opportunities and they come for me for free. Prandaj thot e manifestoj, është pjesë edhe botës e tij si mentor shpirtëror, e manifestoj thot dhe ja hap vetes disa mundësi edhe ja dal. I would like also to ask you about Albania. Did you had any kind of information before coming here, and is it your first time here in Albania during this summer? A është hera parë që vjen në Shqipëri dhe çfarë kishe dëgjuar më përpara për Shqipërinë? And what did you change about your opinion that you had in the beginning for Albania and now that you stayed 1 month? Dhe çfarë të ka ndryshuar? Well, I had no idea about Albania. I had an idea about Albania because Mother Teresa belonged to Albania. E dija Shqipërinë për shkak të Nën I'm from. Terezës, sepse Nën Tereza vinte nga Shqipëria. Yeah. So that's how I knew about the country. But later on, for me, it was a new country to visit. Po për mua ishte një vend i ri But për të vizituar. as soon as I entered, I took a bus from Croatia. So as soon as I entered Albania, Mora një the autobus bus nga driver gave Kroacia me a chocolate. në Shqipëri. He welcomed me with a chocolate, and all the people in the bus were so kind and so generous. They Por took gjithë me njerëzit që në really autobus good po që care. kam ardhur ishin shumë të sjellshëm edhe shumë mikpritës, që aty pas kanë ndier këtë shijen e një Shqipërie shumë mikpritëse dhe të dashur. So I was receiving a lot of love wherever I went Ka marrë shumë throughout dashuri nga Albania. shqiptarët. Everyone was just loving me. What did you, and this is Everyone the was last so kind. question. So you stayed here for free. You felt like a king. You enjoyed Albania. And what is one Top. thing? Top. It was amazing. What is one of the best things that you like the most here in Albania? One thing that you can maybe Well- separate from others. Diçka të fundit që ty të ka pëlqyer ose diçka që mund ta veçosh Shqipërinë, po e pyes. The most beautiful experience that I had was in my meditation. Eksperienca më e mirë që I kisha në was on Shqipëri a castle in Berat. ishte On the top. për shkak të meditimit në kalan e Beratit. And I was sitting on the old house of Pasha, Po and I was looking at the sunset and Po the river. qëndroja në shtëpinë e And it vjetër was just so blissful. Can you It was repeat it very again, the blissful last moment question, for me. please? You were Yeah, sitting? so my best experience was sitting on the castle on the house of Pasha. Was very old. Në It was just shtëpinë e Ali Pashës, abandoned tot, castle. ka parë Yes, perëndimin, and I was sitting there looking at the sunset.
next to the mountain, and it was like river, and I had like the most beautiful experience Dhe ka to just be shijuar there. And lumin, pamjen e malit, perëndimin dhe sigurisht gjithë atmosferën e bukur që ka marrë dhe energjinë e mirë që ka marrë nga event. Thank you very much for sharing your experience. You are very welcome in Albania again, and hopefully you will be a good reference also for the other tourists from Germany, India, and other countries which would like always. to come in Albania and visit it. Thank you very much. I them faleminderit shumë për këtë experience të Thank you, bukur. bye-bye. And I'm very happy that you felt like a king here. Dhe jam e lumtur sepse preseti her pas herë zë lirë si mbret këtu. Thank you very much. Edhe këtu e mbyllim me transmetimin këtu në Good Morning, në Summer Cube, në Summer Cube. Kështu me bën dy emisione. Mirë, e mbyllim me Summer Cube për ditën e sotme dhe shihemi nesër në orën 19:30 sepse kemi sërish shumë histori të bukura të personazhe për të sjellë këtu. Bashkë me pafshim.